Gjatë vitit 2016, Ministria e Kulturës ka financuar afër 200 tituj të librave. Kështu tha kryetari i Këshillit të Librit në këtë ministri, Nusret Krasniqi, duke shtuar se ky ishte viti i librit. Një ide që çarkullon që një kohë për themelimin e një qendre të librit apo një institutit të librit, besojmë se do të realizohet vitin që vjen. Ushtruesi i detyrës së drejtorit në Departamentin e Kulturës në MKRS, Sami Piraj, tha se Ministria e Kulturës ka përkrahur botimin e librave dhe të revistave. Me 13.388 ekzemplar, që i konsiderojmë që sa do kudo do të kontriboj në pasurimin e fondit librit, thjesht me gjuhën e shifrave. Totali kompleti për krajës apo i subvencionimit të librit nga Ministria Kulturës për vitin 2016 është 126.768 euro. Drejtuesit e bibliotekave i gëzohen librave të dhuruar. Vetëm me libra ecim përpara si rinia dhe çdo moshë tjetër. Unë falenderoj Ministrinë e Kulturës për këtë përkraje. Të shihet një mundësi e Ministrisë së Kulturës që të merë opinionet të bibliotekave të Kosovës me kërkesat e lexuesve se çka kemi na shumë më shumë nevojshme se këto që po tohë, si kërkesa e si mungesa që i kemi. Në ceremoninë tradicionale për pasurimin e fondit librar, u dhuruan 189 tituj për 36 biblioteka brenda dhe jashtë kufive të Kosovës.